Si pas numrit të banorve, Maqedonia në listën prej 1 deri në 10 në korniza botrore, tani për tani gjendet në vëndin e 8 për nga hedhja ushqimit. Hulumtimi për hedhje në ushqimit u zbatuan në Tetov, Shkup, Manastir dhe Strumic, gjatë disa muajve të kaluar nga ana e ushqimit për të gjithë, Banka për Ushqim Maqedoni. Por sot u prezantuan rezultatet vetëm nga Shkupi dhe Tetova, ku janë përfshirë 170 subjekte, 130 në Shkup dhe 40 në Tetov. Si që theksua, tani për tani në korniza botrore, Shtetet e Bashkuarat Amerikës më së shumti hedhin ushqim. Gjithsej 99% nga të anketuarit u përgjigjen se dëshirojnë të adonojnë ushqimin, ndërsa 25% nga beturinat nga mvisrit janë organike. Banka për ushqim para 5 viteve kanë ngritur nisme për miratimin e ligjit për mosgjuajtje të ushqimit në vend, por nuk ka marrë përgjigje nga institucionet. Na presin zgjedhjet e parakoshme parlamentare, pas të cilave sërish do të parashtrojmë iniciativën. Shpresojmë se kësaj radhe do të arrim qëllimin, ta miratojnë ligjin, tha Hristov. Por qytetarët kanë mendime të ndryshme rreth hudhjes së ushqimit që tepron në shtëpitë e tyre. Disa thonë se në të shumtën e rasteve edhe hudhet, disa të tjerë thonë se u japin kafshëve, shpesve ose edhe skamnorve të pasreve, pasi që sipas tyre nuk është mirë që të hudhet. Unë do ta anashkaloj pak pyetjen. Para 100 vjetë gjithë shkencëtarët janë munduar se më shumë të shtojnë ushqim në të ardhmen, se me dy mishe nuk do të ketë ushqim. Mirë po ajo ka dështu, kanë bëfë hibridet ndryshme, farnat ndryshme, traktorat të mëdhej për të bënë djerinat për të shëndrunara, e kështu me rarë. Mirë po ndodhje e kundër të me dy mishen, bas dy mishes, vdesin njerëzit nga obeziteti. Dhe dëshmi e obezitetit është edhe të unë. Organizmi ka nevoj për ma pak që të haj ma shumë. Dhe me ushtimin e tepërt mundohemi të bëjmë ekonomizim, vazhdojmë të nesrit, mirë po, nuk është gjithnjë ashtu, shpesh edhe hudhet, pasi shtëpit tona tani nuk kanë kafsh, pasi edhe një pulë nuk kemi në shtëpi, ma shumë hudhet. Pa në të pronë kemi ne, jemi në fshatë, të di, dishka pravë. Jo, se hudhim, kemi në disa të shenë ashtu, të di, ja, në di kushë pa. Kafshë vapëm, në qërë është për të donë ka, në qërë për donë dhe kujë, në di më mduku japëm, në qërë pa prekë, ja bëm dikujtë, në di bëjmë. Për skamnore nuk mund në tjezë, kjerë, se një përgjërdisim ditë për ditë e në sasija që ka e përgjërdisim, në mjaftu e tonë ditës. Të ajo pakica që ka jetë e udhim, së mund të arrujë për njësë, këpëdo? Asë njëherë nuk hudhim, por atë që të pronë, rralë të pronë, se ashtu e organizojmë që tjetë prafërsisht mës të hudhet, se nuk është mirë të hudhet ushqimi. Ndoshta është një pakica jo që e hudhen, shumica nuk mund të hudhe, se nuk ka rend për të hudhet ushqimi. Pa ju është një breqet e zotit, se pëse me e fukë? Ato duhet të haje të gushi, mësë anë kështë njerë dhe haje kafshë, shpeza. Kush da gjonë? Shu për të fukë në kontinjerë, nuk bën hiqë. Ajo është njerë për para është gjëna. Pa, e ne, dalën një kafshë në selamet, një shpesë, ose një qenë, ose një macë, ose një se. Në Maqedoni hidhet pothuaj se 1/4 nga sasia e përgjithshme ushqimit, me të cilën manipulojnë marketet, restorantet, prodhuesit dhe shpërndarësit. Këtë i tregon hulumtimi zbatuar në kuadër të projektit Ushqimi për të uriturit e jo në deponi, që u prezantua sot, siç deklaroi Dushko Hristov nga Banka për Ushqim. Më së shumti ushqim hedhin zinxhirët shpërndarës, prodhimet e të cilëve janë me afat të shkurtër të kozgjatjes, pastaj restorantet dhe anvisritë.